Përshëndetje nga këndu një gatimit, jemi në guzhin, është kjo rubrik e tila është do ditë për anvisat, për zonjat, për gjithë shikuesit, më mëgje zonja Vjolca. Përshëndetje Niki, ju përshëndetjim të gjithë, mirë se erdhët në misionin tonë, sot dhe të përgatisim një börek në form keku. Në fakt të recet, ne i ka lënë këtu në misionin tonë. Një anvis, e cila ka qënë në emision. Po, dhe ne nga ka shijuar, kanë kaluar 3 vjetë, dhe thash pse mos ta sjellim, është nga receta që mua në fakt më mbeti mendja se ishte pak si abstrakte, pas gjë të lëngshme, madje edhe ja bëre Niki këtë pyetje. Është momenti që ta përshëndesim zonjën Raimonda Lamani, nëse po na ndjek, është një anvisë e cila ka ardhur nga qyteti Korçës, ka gatuar recetën kur ne kishim rubrikën e anvisave, ku ftonim anvisa anë mbanë Shqipërisë për të ardhur dhe për të gatuar, për të sjellë recetat e tyre të preferuara, tradicionale apo jo. Po. Dhe si duket zonjës Vjolca tani? Po. Na mbeti mendja ke kjo recetë. Janë... Nuk ishte recetë që nuk e kisha parë as gjikundi. Dhe thash pse jo, mos andajmë përsëri me anvisat. Po, i themi përbërësit pra. Dhe kjo ka qenë një anvisë e veçantë nëse e mban mend, sepse gjitha recetat e zonjës Vjolca i kishte të shënuar në një blok. Po, është vërtet. Me përbërës, me shpjegimin e recetave, të nënvizuar atë theksuar anë. Madje kishte edhe nga ato që unë kisha harruar. Pra, është një recetë. Është një recetë veçantë. Po, në formën e një keku. Dhe përbërësit ishin 2 djathrash, djath të bardhë dhe djath kaçkavall, nga 150 deri në 200 gram, madje këtu djath bardh kanë çik më shumë dhe kaçkavall, ta presim në kubik. Kemi 7-8 krendiçe kështu të vogla, duhet të jenë të gatuara, jo salçiçet pa gatuara. Do t'i presim në do më ndihmosh edhe ti më. Patjetër, ti pres në copëza, pa prafërsisht me mallsinë e specave që po përgatit. Jo, kështu në rraf të hollë, s'ka problem. Dakor. Po. Ja, këtu. Edhe i hedh përsëri te pjata. Tani specin, unë siç e shikoni kam zgjedhur nga këto specat ekstra që janë me tul. Nuk do ta gatuajm fare. Specin nxirrat lëngun e vet dhe i jep një shije shumë të veçantë byrekut. Pra byrek me spec, unë kisha me specë me qepe me domate kisha ngrënë, po dhe të gatuara, edhe lakror. Po kjo ishte shumë e mirë. Tani zonja Raimonda e bëri me gjalp atëherë. Unë sot do bëj një ndryshim të vogël që mund ta gatuani edhe me vaj, duke bërë gjithmonë unë nuk i ndahem kësaj salse që përgatis me një kokër vezë, do përdor vajin e ulirit, nuk do të hedhim shumë yndyrë, sepse ka mjaftueshëm djathrat, po sa të spërkatin petën. Dhe kjo salse kam thënë edhe herë tjetër, e ruan petën dhe e lë të butë. Është i vetmi ndryshim që kam bërë unë, pra do hedh pak kryp. Gjatë gatimit nuk do të hedhim kryp, se mjafton krypa që ka djathi. Do të hedh këtu pak fare piper ke salsa. Dhe jo shumë qumësh, sepse është vetë receta që nuk do shumë qumësh. Pra, i hedhim direkt këtu, Niki. Pa, nuk kemi atë... Direkt, pas. Më falë, po. Ja. I hedhim që mos të në kryot. Pastaj, po, do të presim djathin. Djathin kaçkavall, copza. Do ta vendosim në një tas me kremviçet. Ndërsa në tasin tjetër do të hedhim djathin e bardh. Kam zgjedhur djath dhje, edhe për arsye të yndyrës. Po, është një pak më yndyrë. Po. Nëse ju do të keni nga ato specat e tjerë, 4 copë do të mjaftoshin. Ti presim në kubik të vegjël. Dhe s'kemi për të gatuar asgjë, ecën puna shumë thjesht. Bukur fort. Ne po bëjmë gati përbërësit, sepse ju treguam se çfarë pune është tani për të bërë. Djathi do të prihet në copëza të vogla, po ajse edhe kaçkavalli. I bëjmë gati përbërësit, ndërkohë publiciteti është në këto momente, në shenjë falënderimi për bashkëpunëtorët tanë. Kemi rikthyer, po vazhdojmë me punën për përgatitjen e byrekut ton special me speca, kremviçe dhe djath. Kemi bërë gati përbërësit, kremviçet me djathi kaçkavall, specat me djathin e bardh. Ndërkohë zonja Vjolca po përgatit sikundër shihni salcën, e cila mban petët e buta, është me qumësh, vaj ulliri dhe vezë. Shumë pak kam hedhur. Duke patur të gjithë përbërësit gati, e kemi edhe punën tani përpara për pa vendosur këto tasat kështu përballë, nuk mund të fillojmë punën mbasi edhe ta ndërpresim më vonë. Po, rrallë. Mjafton, mjafton. Tani do të marrim petët. Mos u shqetësoni nëse petët
nuk mund të jenë të çara, për arsye se do të rrudhosen tek kjo recetë. Kemi me çfarë na qellojnë, nuk kemi vetëm prandaj edhe unë i hapa në moment, vetëm nëse do të kemi një byrek që mund të na duhet role, atëherë kemi probleme nëse janë të çara. Ja të shohim. Bombaki dhe kompania ka marr masa. Jo, duke të mira shumë. Po, që kanë rregulluar goxha. Shumë mirë duken. Po, shumë të mira që kanë. Komplimente. Tani do të marrim një dy peta. Do t'i shtrojmë si bazë në fund. Ja. Ke zgjedhur këtë tavën që bëjmë dhe kekun? Po, tavën që bëjmë kekun, po dhe nëse nuk e kanë në shtëpi anvisat këtë tavë, mund të marrim një tavë rrumbullake të vogël, dhe kemi masa, forma të ndryshme që bëjmë ne krem karamele, ose bëjmë i vendosim një të tillë në mes, ose një së mu të them filxhan se ka bisht, ose atë unazën që kemi ne që bëjmë sallatat. Një gotë me buzë të holla, ndoshta, ha? Po gota na qahet. Gota na qahet. A, që du t'a vendosë... Du t'jetë zjarë dëruse, po, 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 po. Që t'a vendosësh për mbyzë dhe pas e t'a vendosësh petë. Bravo, po. Tani, fillimisht, vetëm një petë, lëm këshu anash, ja, marim këtë që është këshu si e plot, e qajmë vetë këtu në mes, dhe, kur t'a përmbysim, në basi të piqet, këtë e ndajmë, edhe e rrudhosim në këtë formë. E fillojmë në fillim, tani në basi shtruam petët, do t'a spërkatim. Po, fushën? Ja, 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 mosu, falim derit, lëre aty se na duhet për më vonë. Ja, shumë pakë. Se thash, nuk është nevoja për shumë yndyrë, në basi kanë vetë yndyrë djathrat. Tani do të marim djath edhe speca, do t'i shpërndajmë në për të. Vazhdojmë me petën tjetër. Dhe petën tjetër e rrudhosim. Duhet ketë ajër në mes të petës, ja, edhe këtu. Shumë faleminderit Miki, ja, shumë mbarojmë punë dhe shpejt. Pra, një shtres, nëse ju keni një hapësirë më të madhe, mund të vini dhe dy peta, po do të mjafton të edhe një. Dhe tani, në gjdo pet, në formajmë ato ngjyrat, që kur të pritet byreku, do të ketë një pamje shumë, se kur të fton. Po, imagino tani për gjdo pet, në vendosim mbushje. Imagino sa shtresa do jenë dhe sa nukur do jenë, dhe sa i qishëm. E filluam me specat, tani do të vazhdojmë shumë pak. E shikoni ju, se do të nateproj këtu nga kjo mbushje. Tani do të vazhdojmë me mbushjen tjetër. Kremviçe dhe djath. Edhe djath. Kaçkavall. Ja. Edhe djathin. I hapim. Vazhdojmë përsëri me petën. Edhe një tjetër. Pra këtë punë do të bëjmë. Deri sa të mbushet tava. Ja. Pra një petë dhe një shtres nga... Bravo. Mbushjet që përgatitëm speca djath të bardhë, një petë tjetër, mbushja tjetër me kremviçe dhe djath kaçkavall. Çdo petë do spërkatet? Shumë pak spërkatja, që jo të na kullojë ndyra. Po, në fund. Edhe nëse gryset do një petë, s'ka probleme që do një dhe. Jo, jo, ato dhe në qofë se je ishin të grisura, si që nga kanë dodhur. Si që nga kanë dodhur, ishte të tërrejtë. Sot ja që në kanë shumë të mira. Në më dhëmë, imagino të shkojmë në market, kënë një capet të grisura, se nga duhet për një recet bëreku. Uja, ledzoj dhe me zë përbërësit e bërekut me speca, kremviçe dhe djath, një pako peta, është do më zdojshme për një bërek të tilë që është gati për 8 persona, duke qënë se do jetë në shtresa dhe gjithë pakoja e petve do të shfryzohet. 3-4 speca të kuq, 7 kremviçe, po japim me numër eksakt, fiksi që kemi neve në gatimin tonë. 150 g djath dhje, 150 g djath kaçkavall, kryp piperizi, një kokër vez dhe 6 apo 8 lugjele vajulliri me pak qumësh, do të jenë për lëryrjen e petëve dhe sigurisht krypa. Dhe si shdo të shihni, po mbushet komplet gjërësia e tavës tonë me shtresat. Filimisht e njësëm me specat e kujsh dhe me djathin
bumpet, vendosëm kremviqe edhe djathë kaçkaval, dy lloj djathrash përdorni për këtë recetë, ndërkohë unë duke lexuar s'po ja hap dot fetit. Nuk ka fare problem. Hapi parë është që ne duhet të ndezim furrën në temperaturën 200 gradë. Diçka tjetër për recetën do të thuash se jemi në fund fare. Po, ne do të bëjmë një supë të ftohtë me kungull dhe me kastravec dhe vetëm këto dy kungull të kemi larë, do t'i presim në feta, 5 minuta do t'i zim në ujë me krip. Po, e do jemi në pjesën tjetër gati, po, për përmisur dhe për ta përgatitur këtë recetë. Që ne këtë proces për e bëjmë që tani, nërko byrekun për e përfundojmë duke vazhduar dhe me dy shtresat e fundit që po, kanë betur. Në fund fare, vetëm do këthejmë petët duke i fiksuar këtu dhe ta vendosim. Po pa tjetër, pa tjetër. Dhe në fund fare pra si që dihet, që të mbajtë... Do t'a lyme furqë, ma di, prandaj mbajtë a furqën. Në regull. Byreku do ta kemi gati në përfundim të pjesës së dytë, po kur të rikthehemi do përgatisim edhe supën e ftohtë që gjithmonë na shoqëron në byrek përveç kosit, ndërkohë na ndiqni në pjesën tjetër, mos u largoni.